Të drejtat e njeriut janë të pacenueshme. Krimet e urrejtjes cenojnë dinjitetin e çdo qytetari dhe kërcënojnë paqen në shoqëri. Ne jemi këtu për të mbrojtur secilin prej jush. Raportoni çdo formë të diskriminimit dhe urrejtjes. Bashkë mund ta ndërtojmë një Kosovë pa dhunë dhe pa urrejtje. Policia e Kosovës është e përkushtuar për të mbrojtur çdo qytetar pavarësisht etnisë, gjinisë, orientimit seksual apo besimit. Nëse keni qenë viktimë e një krimi të urrejtjes, nuk jeni vetëm. Raportoni rastin dhe na ndihmoni të ndërmarrim veprime, t'i sjellim shkelësit para drejtësisë dhe të bëjmë shoqërinë tonë më të sigurt për të gjithë. Zëri juaj ka rëndësi, ju lutemi, na besoni dhe raportoni në Policinë e Kosovës. Për këdo që ka qenë cak i krimeve të urrejtjes, ne qëndrojmë me ju. Si pjesëtar i Policisë së Kosovës, dua që ta dini se ne i përgjigjemi çdo shqetësimi tuaj. Ju lutemi, mos qëndroni të heshtur. Ne jemi të gatshëm t'ju ndihmojmë.